Uroj të mos jetë McGonigal politik për interesat e Ramës, Berisha sulmon keq Yuri Kim. Në ditën e saj të fundit si ambasadore SBA në vendin ton, Sali Berisha nuk ka kursyer sulmet ndaj Yuri Kim, të cilës I thotë se shpreson që të jetë McGonigal politik për interesat e Ramës në Washington. Ai uroi suksese ambasadorit David Kostelanik dhe ironizoi mirënjohjen që Rama I shprehu ambasadores duke cilësuar si apoteoz. Duke I uruar sukses ambasadorit të ri të SBA në misionin e tij në Shqipëri, uroi gjithashtu që ish ambasadori Yuri Kim, që u sol ndaj opozitës shqiptare si një McGonigal politik, të mos jetë një etill për interesat e Ramës në Washington, shkroi Berisha. Ndryshe nga kreu I qeverisë që I dedikoi një shkrim mirënjohje ish ambasadores amerikane, ish kryeministri Berisha nuk kursen sulmet për Yuri Kim, të cilës I referohet si ambasadore anti-opozitare që nuk reagoi asnjëherë ndaj skandaleve. Në një shkrim të gjatë Berisha thotë se vlerësimet e Ramës vijnë si pasojë sinkronizimit të tyre në luftën ndaj opozitës dhe heshtjen që Kim bëri për aferat e qeverisë.